Me thonë se ku kom tjera fjallë. Për prezidentin do shta me thonë kur ti si kandidat, pas 4 vjet shkurtit, arrin, pas 4 vjet qeverisje dhe pas 4 vjet shkurtit, arrin mi marrë vetëm 40%. Ti me automatizëm 60% qytetarëve nuk kanë dashur me zgjedh më kryetar se të kanë provu 4 vjet. Ja. Ta kanë provu tenderin e babës. Ja, ja, a ka mëre ma marri se me i dhonë babës të në tender? Yes. A ka ma marri, ma turp, ma keq përdorim, ma keq menaxhim. Pra Prizreni ka folë 40. Tash Albini, unë e lutë në Albini me shku sa ma shumë prezent. Se me të vërtet ka mi bin LDK-n, PDK-n, AK-n e këta tjerë mi adhonë as kukës. Aty jëmë shumë i sigur që ka mi mobilizue edhe kanë mi adhonë. Po ajo është absurde, nuk mundet që këtu po votojnë kryetar komune. Tom. Edhe kjo që po bën Albin Kurti tash, ma fort tregon se ju e dini se dje dhe pa dje ka pas disa sondaje, i kun pasët mundi me këtu atë fotografinë, e shihni një qeverin panik, e cila i ka thirë edhe sekretarët e ministrisë e krejt madhe të vogël, dil një burra me një muvit isë. Po i referosh Prishtines, po. Pa. Po. Themi pak ato pamje të e Prishtines, me shumë rëndësi ti kemi. Pa, pra, Zoti Kurti, tani edhe në mesazhe promocionale, edhe në vazhdimësi me zotin Tia, duke e mbështetur, duke i dhënë një mbështetje të madhe. Po, po se paniku. Ky panik? Panik. Ky është panik. Po si është e mundur me thirë kryeministrin, me thirë kryetarin e parlamentit në një spot? Me thonë të lutem, me dalë Glauku, me kallëzu që shka me një mu vitin, me dalë Gërvalla, me dalë ky, me dalë ajë, o burra, më mund nëse më marroj. Në një kandidat. Marum, po përshmë të arroni që ata përposion qeverijën edhe parti. Marum, marum, jo jo jo, që po thirë njës të institucionit, që kanë punë për lichme, kanë punë për lichme. More s'ka lidhje, unë në institucionet? More s'ka lidhje, aje nuk ka lidhje. Unë po t'kallëzoj se unë ledzoj panik. Ti, a ka lidhje, a s'ka lidhje. Me thonë unë i një maj vetëm viti se jo kryetarve tjerë. Ato kanë me përkthy qytetarët atë pa kulturë. Së ne përkthente. Në qoj ma doshën si shpjegohet kjo?